Përshëndetje të dashur shikues nga podcasti Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi gazetarin e sportit Dardhani Drizi, me cilin do të flasim për kampionatin evropian Euro 2024. Dardhan, faleminderit që gjete kohë erdhe. Shumë faleminderit për ftesën Ardit, përgjigjoj për podcastin edhe shumë suksese vazhdim. Faleminderit shumë. A ke gjetë kohë me përcjell kampionatin? Ai ke kshyr shumicën e lojve? Kur vija puna të punë, tamam puna, kur vija puna të futbollit, e gjej kohë gjithmonë. Pa marë pasysh ku jam e jam të thua, që ka dhe më thonë, përves në shëndeshet e para të fazës e grupev, këm pas pak problemi për cilë, për shak që e nako në Gjermani e këna për cilë komptarë në Shqipnis, edhe për këto tjera, dhe më thonë, qira të gjitha i këm për cilë. Masi mirë bune që e përmende, apo na shpallus pak udhëtimin që shkesi udhëtim, që shkallu të pat në e të losh? Po, jena shku me shokun të me ndritin, ku një udhëtim e kamper, që e kena planifiku që një ko, kena qëndru 10 ditë atje, kena përcjell 3 ndeshjet e Shqipërisë, më të kallu drejt rruga, kogja gotë, kogja mundimshme, kështu, po, ja ka vlej definitivisht se me përkra kumëtarën ku që zi kështu për safër me një komplet një ndjen tjetër, mi pa yje të futbolit botëror të kroacist, italist, Spanjës, të lujt, a vëdhen është për në me, e krija një mendim shumë ndryshe për shumë futbolista, ma ndej, kur njetë po të regaj drejt, nuk jom ndima shumë krenarë si jam shqiptarë. Qindra mira shqiptarë në Gjermani, asë një problem ma i vogli, i kena dhonë kulturë, me thonë ashtu, të tifoz lëkit, shumë tifozërive tjera në botë, dhe me thonë, gjithë shka ke ku që zi, nuk e dija isha në Shqipnia, në Gjermania. E kena thujat para gjukimin që shqiptarë njën pak si problematika në Europë. E vërtit, kur përmendën Albanian, gjithmonë shkon mendja për gjona negative, po mendoj që ju kena kallëzu evropianve, qëka është evropianizmi. Po, mas e ke po nga ofër, që shtu dëkë organizimi i Gjermanisë në këtë kampionat? Me thonë drejten, unë ku më ndu, tash sokon për mu hera parë që më shku në Gjermania, dhe e kena një farë për shtypje për njerëzve që në kanë kallu që shumë strek, shumë ashto, shumë kështo, nuk unë po shumë strek, si do mos para kontrolë, fshamë në stadium, nuk o që të kanë bu në kontrolë të jashtë zakonë shumë. Paka, bëden... Gjermania nuk është si përfore. Edhe, po mendoj kjo, ka ndiku që mos me pas shumë probleme për shkak se policia, sigurimat, ketin kënë shumë qëshnu, shumë ashtu shumë pozitiv, bële u kënë një video, nuk e dinë se ki po, këna postu një policia e Gjermanis të këcy me tifos shqiptar valle, a bëden edhe, dhe më thonë, fenomenale, po ishte knaci për në me më kënë stadiumë, si dhe më stadiumë legendar, Signali Duna Park, është komplet tjetër nivel, kështu i infrastrukturës. Tifozëria, qysh ke organizimit të tifozërisë ku që zë? Na, në ndeshen me parë, me Italinë, me thonë drejten, nuk kena mujtë më kënë grumbullimin e ku që zënve. Mande në dy tjera të kemi qenë, si do mos të trejta, do më thonë me sponën, së zdeshëm apo kualifikohë, ma jo, ka jo ke kulmi. Të një farë liqeni në Düsseldorf u konë mbledhja, mande u bu një otim kogja 2-3 km, ndështë ta ma shumë spëdi, në kom, ku e nga bashku krej, do më thonë, ku një karvan, ku e gjaj gjatë, djenë matë mirë, në abëdhe zërë me përjetu. Po, policia ka ndodhi, ka ndryshu lokacione 2-3 për shak të sigurisë. Kështu amo, organizimi për me, ku në fenomenal për i tifozav, ku që zi, me kong, me, do më thonë, gjithë shka, këtë Gjermania e veshën me ngjyrat kombëtare dhe deri te stadiumi u koni ndjenjë pa përshkrueshme, ndoshta gjysa u kthyn pastaj se s'kishin pas biletë hesh, po veç me bom sa më madhështor atë ecjen e jashtëzakonshme definitivisht. Çka i mungoj Shqipnisë në perspektivën tuaj, domethënë keni pasur prej ofër, cilat kanë ato mangësitë që e bënën përveç grupit shtirë që ka pas, që e bënën që mos më u kualifiku tutje. Unë ardhit besoj te cilësia jo te emrat. Unë mendoj që selektori Silvinio në këtë evropian i ka e përparësi disa emra, që për mendim temen, ka bo gabime, realisht. Dhe në evropian, në sytë e mi u konë jashtë zakonë, shumë gjitha i kemi lavdu, i kena thurë e lojë, po në evropian momente caktume ka bo gabime që në kanë kushtu, me thonë kështu ndoshta pak e vrash, po të regu pak selektor frika cak, Arber Hoxha, dhe më thonë ke jashtë zakonë shumë. Në ato minuta që ke në 3 ndeshje si rezervisht, ka dhonë ma shumë se ketë ekipi që ka lujtë startus. Dhe më thonë, gjithë e prit një në Arber Hoxha në startus këndër Spanjës, nuk o fëtë. Mandej, Reymonaj nuk e ka të regu ato që kena pritë, rale shpeti. Asoni është, dhjet gjendja ti fizike, kështu po, mu nuk më pëlqej fakti që
që ndoshta desh me tregu ma shumë godzem, bre, se po në disa komtarë tjera kanë tregu ma shumë godzem, kanë shku ma shumë, apo dhe nuk ju kanë friksu kundër shtavrë, nuk ju ndi inferior, na kena kitë inferioritetin, e kena në palcë, kështu si popull shqiptar, edhe kjo, po edhe në Evropian, po se thoi ishin grupi vdekjes, Italia është ma dopta vitë fundit, ma dopta që kom po unë në herë. Unë jam gjenerat 99, ndoshtë jam pak i ri, po ma dopta që unë e kom po në herë, kom kjo Itali. Kroacia është përfundimi gjeneratav, është ndrimi gjeneratav, është ndë ma dopta vitë fundit. Sponja lujti me ke rezervist, po ndonë që Sponja është komplet jetë në velë, se një rezervist i Sponjës është për tjerë startus në Arsenal, Po un po besoj që nëse kish guxu më shumë, sidomos ndeshën me Kroacin, edhe me Italinë, se Spanja po thonë është në nivel, me Italinë ka shumë më bëu shumë më shumë lojtarë që kanë paksit humbën fushë, apo një podcast të Lorikcana, ke Lorikcana te Rio Ferdinand, tha që akoma kena komendu që kena larguat friken, po akoma është prezente te lojtarët. Pse ndodh kjo ndjenja e inferioriteti që e përmende? Pasi që ka këmbëtarë të tjera që po mendoj që aludove te Turqia, te njëna prej tyre, që nuk e kanë çat ndjenjën e inferioritetit, që t'ja kanë dush përpara, ai e kryen punën e vetë, më thon të fshin përpara kështu. Po kjo ka të bëj po besoj me mentalitetin e një populli. Kjo është instaluar në mentalitetin e shqiptarëve që ndjenja me sen inferior përballë një huj. Apo den. Vetëm se shohim që është i huj, ky huj, apo den më njëherë ndryshon mendimi. Pep Guardiola ka thonë që nëse je të fitu 5-0, mënyra më mirë me respektu kundërshtarin më jap edhe një, më bëj 6, apo den. E këta, do më thonë, me të farë në djenjen që po lujmë këndër Sponjës, po lujmë këndër Italisë, po lujmë këndër Kroacisë, edhe shkaj ka ashtu pak si, nuk shkaj ka rjallë shumë që shka shku në eliminatore. Po, gjithësësi keni farë, keni një eksperiencë e jashtëzakonshme për Shqipni, një ekipi ri që po besoj mbotror ka me kallëzu fëtyr tjetër. So, ka ndiku dhe dy gabimet e dy futbolistëve që janë komentu shumë, Hysaj, do më thonë është, po. Që kep në shtadhe instiktive e farë largimi kokës kështu, po dhe Doku që e pat për eufori sa të farë shorjen që ndodhë. Që Doku ka kërku falje, realisht e cilësaj si kapitull në byllë, në Rusi e këshin prit mirë për kundër polemikav që ka pos, Bili e këshin ap numërin 10 ashtë në skuadë në Rubin Kazan, që është një ndirë e madhë që i botë futbolistav. Teksa, sa i përket Hysa, me thonë drejten, s'ka përqy fora i veprem, janë disa ardit, janë disa letar, se për nëmja dushmi falenderu për kontributin, por mja tregu derën. Nëse ata nuk e din derën më largu, dushmi a tregu. Hysa është njën e pëjtënëve që duhet mja tregu derën, falenderu për kontributin, edhe me abu një ceremonit bukur për shëndetse. Është futbolist i hargjum në nivel komptarë, dhe me thonë, s'ka që ka ofran ma. Në komptarë, i kam mundet me qujti në stik, ndoshta, po, na kemi po, do më thonë, e blokujnë edhe shytin me kryja, pëtën, haj, juru i të flokë, atë që përmëndim temi, si do mos një letari që është konsideruat si njoni pe liderve të komtarës, nuk i ka i e farë, se qka, kur është një futbolist ma i ri, pëtën. Mos në kuadrimin e brojës, si shepe, se u tha që ka pos probleme me disa letare tjere. Une po të regoj drejt, kështus, me quj që kështu skandal matë madhe, kum po mos tese në mirë të ozunit, sepse në pozitën e qendër sulmusit, asë një lojtar nuk ka pas statistika më të mirë se Ozuni, më shënu 12 gola në La Ligën Spanjolle, edhe mos më ftu, me të drejtën është për keqardje, e kjo mundu me brojen, po broja gjithë të dim ka pas problem, nuk ka pas minutash në Chelsea, shkojnë Fulham, s'ka lujt regullisht, është këtypi në lëndimit gjatë, edhe me të drejtën, kur jenë fush, ishe disa gjana që nuk ishe në televizion, se fokusin e ki ku dojnë sytë tu, jo ku dojnë kamera. Edhe kum po me thonë drejten, pak dozat me ndje malsiste, Armando Broja në disa raste, ti përmendi dy shembull, kur nuk ja pasonin topin, ishte gjithmonë që ankoj të bashkëtarët, nuk vrapën të në defanziv, po ankoj pëse ja pasu, edhe një rast tjetër që mu me thonë drejten ka dëshpru, kur u eliminu, do më thonë, kumëtarja Shqipnisë, erdhe në gjithë lejtarët me na falendru, a i që ndërëndit e me shokun e ti të Chelsea Kukoreja, të ndru fanelat, të qesh, që me thonë drejten më dëshprej shumë, sepse je lejtar kumëtar, dush me pas karakterin më të fort, dhe bëdhen, une shambull, une ndjeva shumë keq, imaginoj dikush e kalë pe Amerike, pe Kanadas, që kanë orë vetëm i po, pakten falendroj, nëse s'ki mujt, falendroj, pakten, edhe, më po besoj që kjo është, po e në taku broja, du të me punu mas shumë ti jashtë fushës e gjelbër, së në fushën gjelbër, dim që ka talent, po, unë jam i tharë, jasoj që në kontar, du të me lujtë litar me minotash, kjo minotash s'ka pas, edhe në sytë e mi, nuk ka meritu ma shumë minotash, komtare, që të Europian, se saj ka epsilu. Përveç Shqipëri, që është natyrshme me doshtë dhe me përkro,
pasi jemi të njëjtit këmbë, cila u ka këmbëtore që ke posë, që më thonë, në rëndë dytë. Unë jam kështu historikisht jam tifoz i Spanjës, sepse parimisht jam tifoz i Barcelonës. Barcelona në kohën më të tartë Spanjës i ka dhuruar gjithmonë këta futbollista të mëdhaj, Xavi, Iniesta, Busquets, kështu me radhë. Edhe jam ambetëm tifoz i kombëtarëve të Spanjës, edhe jam kohën më tregu drejt i bindun që Spanja ka më fituar këtë evropian pe fillimit, ku bëu video në banes podcast me shokun tem që ku bëu parashikime se Nico Williams ka më qenë sensacioni këtë evropian ashtu po del. E Spanjën e ka ndihmu shumë fakti ardhe që nuk është cilësu favorite. Gjithë vëmendja ku të Portugalia, të Franca, të Anglia, dhe me të drejtë, sepse ekipin e kanë shumë cilësor. Por nëse i she qëfar performonce po bojnë, na kanë binë që loja ekipore imposh gjithmonë individat. Vetëm një detaj, po dum të kalzu, kundër Kylian Mbappes, i cili po cilësohet si njëri për transferime matë maj në botën e futbolin vitë të fundit në Real Madrid, ka lujt një 38 vjeqar, që lu në Sevilla, pozita ti naturale ka qenë sulmu skrau, tash u shëndru në bëjë skrau, Jesus Navas, ka lujt Laporte, që lu në Arabin Saudite, Nacho, që është 34-5 vjeqar, veterani Real Madrid, tash edhe i ka më shku në Katar, dhe Kukureja i mytën me kritika në Premier League në Angleze. Këta, kjo koqe e ka bëjë që Mbappe thuj se mos më dukë farë në takim. Kjo puna e kipore. A ndikoj lëndimi Mbappes se për të ndërprej? Po, ka mujtë me ndiku në vizion, po me Spanjën e po ke pa mosk, edhe për fatë mire që jaj atë gullën e Jamalit, kështë vizionin e mire pat, edhe mujti me po atë perl e të talentit matë manë vot për momentin. Normalisht, po. Edhe Gyleri, që shpesheni këtë konkurencën që është, a i bën hajrë për njënit tjetër? Kjo, hajrë i bën për të ashojmë sa ka një gjatësikin, apo shumë futbolista ndër vite, jo kjo Messi ri, kjo Ronaldo i ri. Po, Ansu Fati e tjere tjere. Po, që ka ndështu. Se paka shumë është edhe mosha njajtë, 16-vjeqor, 19-vjeqor, është paka shumë diferencë me Messi dhe Ronaldës. Arda Güler, më thonë drejtë, nëpëse jam tifozi Barcelonës, o një top lejtar, një një pitalin, da matë majmë botën e futbolit, do shumë katë në sytë e mi, që s'ka pas minotaj në Real, po kërki sukses janë që loti, më ndej kritikat s'kan pesha, bëdin që s'ka një kuadru. A më të regoj që ka grind mas pari, ka shpirt luftara, ka super teknik, ka goditjet forta më të majten, edhe definitivisht, po më ndoj që në këtë dekadën e rej, po që i kështu, ka më konë debati, jam Ala Güler, nëse gjithë shka shkën qysh po shijet, po kur si dihet një lëndim mundet me ndryshu skenarin. Qa këtë Gyleri këtë që edhe e merë kemi bisu për komplet skuadrën. E vërtet, e vërtet. E dirigjaj ke i kërkoj këtë logari lejtarëve, të posë parasysh se nështë të malit përshin janë koma më të vjetër sajnë mush. E vërtet, po këto trallin këta, dhe më thonë, përveç, të po du më thonë të Güler, përveç se talent është të karakter. E kur i bashkon këtë dyat, e kryon definitivisht një futbolist madhë që pritet me që një legjenda ardhshme e Turqisë. Po, ndërdon të Spanja që thëtë po e përkrohi, në Kosovë ka shumë pak përkrohi e Spanja për shkak të arsye politike. Qyshe sheqit lidhin e politike se e bujna me sportin. Që në ka njuf, dhëtë me dorsë, në ka njuf, se dojnë. Po thash, na me njës ashtu, dhëtë me këshyla Liga në Spanjol dhe fara. Po dhe me njës ashtu, dhëtë me këshyur shumë gjona. Po, unë mendoj që sporti thujnë barjerat, sporti ka ndalë lufta, sporti ka pru pashë në botë në shumë raste edhe, nuk mendoj që du të mu përzi, si dhe mësë në këto situata. Spanja, unë e kom shumë debate, këtë abdini, si dhe mësë, ndoshtë me familjarë, këmë thujnë pëse po përkra Spanja, po definitivisht e bën futbolin ma të bukur në botë, është puna ekiporës që për qëka që për tëmë kultura, edhe abdini nuk kisha përzi shumë këtë qështjen politike, për shkak se unë po besoj, është mirë mja mërë të mirë atë Spanjës, pëse s'po e merë faktin që po inkuadrojnë i 16 vjeqarë, apë den. Po, edhe politikisht ka qëndrime korekte, përshamë ndaj Palestines, është njëni për i shtetit që e ka thujet barirën, e ka njëllë Palestinën në shtetë, për Kosovë, në raport me Kosovë, përshambull për shkak të Katalunis, ka posë arsye që me mëjë tira qëndrime. Po, e vërtet, realisht e ka posë edhe pe mediumë spanjolo, kër Kosova pa thujt me Spanjën, të ishim qenjet të Serbis, mandej në e këtë ishim qenjet e Katalunisi, të ishim që mos me përmend me emër, po nuk pesej që këto du të me posë vend futbol. Një pyjtje tjetër, cëllë litor për mënën që kanë shkelqy përveç Jamalit edhe Gyllerit? O, me thonë drejten, Bellingham ka të regu që ka shumë karakter, unë i ironizaj shpesh përshka këse e kanë hiperbolizu, më ndoj pa krasimet me Zidanin për një sezon, janë super te për ta.
apo dhe po ka tregu që ka karakter, ka kallzu që ka shpirt luftarak edhe që është për një top lojtar. Një lojtar tjetër që e kisha përmend, që nuk ka rjetë sociale, nuk ka tatuazhe, nuk ka, dhe më thonë është shembul brenda e fush, i edhe jashtë fushës se Gjelbër Rodri, dhe më thonë një futbolist që kur të lunë, du është me morë blokun edhe me mojtë shënime, dhe më thonë jashtë zakonshëm, definitivisht, asë një arzë bëhet lajmë për diçka jashtë fushës e Gjelbër, gjithmonë është, me thonë, ashtu një farë pasarë si majtë dejnët i Sergio Busquets, i njëjtë ati pori ka posë edhe, e vetëm se kë, edhe në aspektin fizikë është high class. Kumprit ma shumë pej disa futbolista, me thonë drejtë, në shumë pej te Holanda, pej Memphis dhe paj, kumprit ma shumë. Pej Xavi Simon, sa një pseshën a jetë gull, kumprit ende ma shumë, po ndodhin këto. Po mëndoj që në kompeticionet më dha, kalzon lojtarë të mëdhaj. Po, Cristiano Ronaldo, në shrepe me paraqitje ti. Po, që, ta shket vëmendja është konë të Cristiano Ronaldo. E kanë gjyku njërën te për shumë për paraqitje. Po, apo ndalën pak. Rafael Leao, çka boni Rafael Leao, njëni për talenta matë majhë në Evropë. Bruno Fernandes, njëni për lojtarë matë mirë në Premier League, çka boni. Bernardo Silva, njëni për lojtarë matë mirë në botë pozitën e ti. Çka boni, ketë jënë prime, jënë moshën matë mirën. Cristiano Ronaldo është gati 20 vjeqarë, tash ketë vëmendjen, tash po thlash kësën gjuhën popullore. A e ka ndalu Ronaldo Leaos me driblu 2-3 futbolista me jepë gol që shepë Milano? Jo, po lojtarë të mdhajën për momentet mdhaja dhe aty ka shumë egoja të mdoja, në kompëtojnë e Portugalisë, shumë problem me ego, Bruno Fernandes ka ego të madhe, Bernardo Silva njëjtë, Leo njëjtë, nuk e respektojnë Ronaldon, që shë respektojnë Argentina Mesin. Në Argentin, gjithë ekipi është indërtum për Mesin, sepse din, edhe jenë pajtu me foknjë, që aja është maj mirë, du të me lujtë për to, dhe kjo është ajo e receti suksesit Argentinës. Te Portugalia ko lutojnë me ego shumë madhe dhe kjo po bjen. Po definitivisht është një problem aty shumë i madh, është një selektor unë për mendim tim është skandaloz, Roberto Martinez. Asë një sukses e ka pasur me gjeneratën e artë Belgjikës, është emru selektori i Portugalisë, abdin për mu. Vetëm këtu e kom pa do më thonë me emru, me pritë sukses për një selektori dështum, është pak si me pesum pa madhimur, abdin. Po du me nëllë të UEFA, po du me të pyta kostë ndorë dhe dë feshta dardan UEFA, për shambull, të rastit dënimev, e përmende një lojtar të shi se ka dënu me dy lojë, me dy ndeshe mos lojë, dërsa Bellingham në Anglisë e zbutë dënimin për to. Ose të rastit Rusis, e diskualifikoj Rusin për shkak të pushtimit të Ukrajines, dërsa me rastin e Izraelit nuk veproj njajtë. Po, edhe pse Izraeli nuk është territorialisht hesh në Evropë, po. Edhe pse boni sulm ndaj Palestinës, nuk mormosat njëjtë as ndaj Rusisë. A ka standard dyfisht? Gjithmonë ka pas, edhe ka me pas. Që me tregu edhe ma qartë, na e kina pas shumë slogane për Kosovën këto, pej serbe, pej tifozve serb këtë Evropian, me flamura, me të parqit Kosovën si pjesë territore të nëve, edhe po më tjetë në nënë që Daku është shkrytzu për ato që e boni, apo këto, unë s'pëdu me mbrojtë, se a i ka kërku folje këtë, po dhe më thonë gjithë mund ka posë të ndorë të dy fishta, ka me posë, po më ndoj që është edhe mardhonja ndikonë në faktin që qysh janë mardhonjët e federatës për kace me kokat e larta të UEFA-s, apo din, po besaj ashtu, sepse neve në kujtojtë që ka ndodhë në Romani, Kosovë-Romani, edhe qëfar dënimi skandalios ka morë Romania, apo din, dhe më thonë, presioni federatës du të me qeni nalë, du të më buhë kjo punë mediatike, du të më apo din, du të me dalë prononcime krerë të federatas, me kërku përgjësi, mandej nëse nuk ta provuat shkallën e parë me qua, apo din, alo ma lartë, edhe këto është definitivisht të ekipet e mdoja, e kanë një farë loj simpatie për UEFA-s. Qka dalën Kosovën, nëse e përmende për Shqipërisë, pëse nuk mundi Kosovën me gjithë këtë potencial me dollë në Europian? Po, sëpse në Shqipëri formacionën ka posë elektore, në Kosovë me të ndrejtë në derit e foda, me ndoj që nuk u konë ashtu. Në Kosovë jënë ftu letar pa ekipe fare, abdin shumë respekt për Valon Berishën, Arbe Zanelin, kur njetë nuk mujë më pajtu me faktin, qysh ata jënë ftu pa ekip me lujtë në komptare, Bile Berisha lunë të startus në komptare. Mandej është pyt menageri komptare me i selektorin, Glia, Kulun Arber Hoxha, pse së shtu Arber Hoxha, nuk e kanë pas idejnë as Kulun, dhe më thonë, apo këpëtonë, problemet të në shumë thella, janë organizim, në faktin, mas po, zdytin në infrastruktur, për momentin që përflasim,
I vetëmi stadium që mundet me zhvillu lojë kombëtare, ndërkombëtare është stadiumi Zahir Pajaziti i Llapit, edhe i cili shtash më thon drejtën e ka marrë për këto ndeshje Malisheva, Ballkani këto që kanë më luajtur në Evropë, sepse për ndryshe te ke pasni në stadium që ka thon ai e dim deklaratën aty futbollistës, po duam me përsërit, po te organizimi, mandej te unë besoj në ato që te fuqia junore që kur bën padrejtësi nuk mundesh më pas sukses. Apo kupton, këtu jo është bë shumë pa drejt, shumë futbollistëve, Daku, Hoxha, Muja, shumë tjerë. Është për ul maksimalisht Superliga Kosovës në futboll. Domethënë letarë që kanë merituar si mftu, tashin mftu ata pa ekip fare. Mandej te përzgjedhja selektorëve, nuk po di më thon drejtën, ku i kanë gjetë këta selektorë që kanë qenë paraprakisht. Po au vjetru kështu gjenerota. Shumë pra 70 vjetë janë kotrisht lojtor, po s'janë bë update, janë të njëjtat fytyra, të njëjtat figura. Po unë besoj që besoj që mosha nuk ka shumë rëndësi në futboll, po rëndësishëm është që nëse thon të vjetër, thonë ata që meritojnë. Apo them, po thon kushtimisht të vjetër. Tash më i thon dikujt që muftu Besnik Krasniqi ose Armen Thaçi që kanë mbi 30 vite, që kanë luajtur që ngon dy mbrojtësa të krahut djathtë më të mirë në gjykimin tim dekadën e fundit në futbollin Kosovës, me i thonë dikuj mi ftu, apo dhe ndalën të këshyren të uti, qfar skandalje të thua, ma e shë Spanjën të lujt, një 38 vjeqarë që lunë Sevilla, Jesus Navas për lunë Startus, a është në finalit të Evropianit, na sukurën e tjede, të Kosovës e këshyren për televizionit Evropian, apo dhe në, kjo është bazike, mi ftu futbolistat, cilët kanë minutazh, cilët kanë statistikat mira, jenë ftu sulmues që tonë sezoni se kanë ja pas një gol, edhe nuk jenë ftu top golashenus të Superligës, është, me të vërtet, këtu ka shumë skandale, këtu është për ne i punim doktoraturë. Kur menon që kam e kone pjekë në Kosovë, që me depërtu në Evropianës e më botërur? Kur bon ndryshime, kur bon reforma thella në Federatën e Futbollit të Kosovës mas pare, mandej në aspektin sportiv nuk besoj që është shumë problematik për shkak se talenta ka të jashtëzakonshëm. Po a mban mend se po ta bëjnë ty një pyetje, sepse gazetari nuk preferohet pyetja, më këtu me pyetje. Kur është një lojtar i ri me potencial të madh që ekipoja ka afru Kosova, një ardhje e madhe të Kosova? Jo, në çdo vitet e fundit nuk ka ndodhur. Kjo tregon shumë, apo dhe çfarë arsye shumica kanë ikën në Shqipëri, pasi Shqipëria kanë më kujdesshëm se vetë Kosova. Shembull, më morën një shembull. Driljan Hazrollaj, një top lojtar, njëri prej më të mirëve në Kosovë në vendin e tij, 20 golla i ka shënuar ashtu për afërsisht me Malisheven. Jashtëzakonshëm driblime, ka pas oferta jashtë shtetit që kanë arritë vlerën dikon deri në 5 milionë. Është thunë nga kombëtarja e Shqipërisë. Mandej e kanë ftuar kombëtarja e Kosovës se u kon mes cilën më zgjedh. E ka zgjedh Kosovën, është shkuar në grumbullim me Kosovën, ndeshje miqësore se kanë futur asnjë minutë. Tash nëse ti nuk e inkuadron një futbolist në një ndeshje miqësore, kur me inkuadru? Pse duhet me pritaj? Në ndeshja miqësore bën për një qëllim, mi testu futbolista gjithë. Nëse nuk e inkuadron miqësore, kur ai? A vëdhen, deri kur me prit? Mandejt njëtit për i quin kur po zhjithë ndikon tjetër të rathare, kështu me epitete shumë të lëta. Po du me dalë të një qështje tjetër, Dardan, po thuhet që ka ndryshu futboli. Ronaldo vjetër i Brazilit tha që ma përpora ndjekin një ndeshje tenisit, se një ndeshje futbolit. Ose Piki më herët ka bothire që me u zvoglu minutazha e ndeshje të futbolit. Pena 10 me shku dikon nëse nuk ka bëjt 16. Po edhe Messi e tjerë futbolista kanë thonë që e ka dëmtu futbolin këtë tikataka e Guardiolës pasi që individualiteti, talenti i futbolizën nuk po lejohet. Po i thuhet të talent avtëritin moshës 7-8 vjeqare pasë me njëherë në prekin e 2 tupit. Qysh po e shaja, ka ndryshu futbolin se e morëm një dekodës e 2 maheret. Lionel Scaloni, selektori Argentinës, e tha një deklarat një detë, tha një piti po shtronë të futbol në Spojnë, dikon për grupë mosha dhe tha më të regon të se qëka i kanë thonë trajnerat, ta që po thuti me këtë topin mas. E tha imaginojni në një situatë hipotetike, nëse Messi do të ishte sot 15 vjeqar, edhe kure kishë morë topin me driblu, i kishë thonë trajner, mos driblo, po këthe e prapa, se luj pasi me luj loj ekipore. Marcelo Bielsa, selektori i Uruguay, para disa ditëve tha që futboli ka vdek, realisht. Është për në me ka vdek futboli, po flasë për futbolin e vërtet. Nëse shë në Premier League, që është liga më atraktive në botë, shumë pak driblera ki letarë që morin me avancu me topin. Është ndru definitivisht gjithë shka në biznes, edhe po komercializohet gjithë shka tash një futbolist me një kontratë parë profesionale botë multimilioner.
apo thon ndryshon brenda natës si e ta shembull një brazilian që vjen pe Brazilit është super talent e gjona, nashta para dy ditëve ka qenë duke luajt zbath në rrugët e Brazilit e sonte është bërë milioner, apo kupton? Mandej kur jo çdo kush e ka mentalitetin që me vazhdu me pas etikën e punës edhe pasi të keni jetë kështu luksoze. Edhe kjo po mendoj që ka dëmtu mas shumë të aspekti financiar, mandej orari ndeshëve është definitivisht shumë i ngjeshur. Pagat janë astronomike, vlerat e lojtarve që po shiten janë, apo dhe janë skandal, çdo i dytë futbollist kushton 100 milion euro, që është një skandal vete, apo dhe edhe gjitha këto faktore shumë tjera kanë bërë që realisht futbolli, mund të kisha thonë si Bielsa që ka vdek, po është në gjendje akoma. Po dalë të atë parashikimet të bazu dhe më honë gjendin Reolet Skodrov. Po. Të në Amerike kina dhe më Argentinën dhe Kolumbin që përkallën në super form, në finale, edhe këto kina Sponjen dhe Francën. Që është gjithesht të dy finale, cilat janë favoritet? Sponjen edhe Anglin. Anglin, fa. E ty fazi Franca? Jo, instiktivisht. Jo, në kështë adesh me full pak të Copa Amerika, përshka kësës është full heq. Sot është publiku një video e Darwin Nunez të konfrontu me publikun, do më thonë grësht, ta mënë kështë këton, kjo të kalëzën që në Copa Amerika ndodhë gjithë shka. Një faull që ndalit në Evropian, Copa Amerika arafere asë nuk e shikon. Loja, do më thonë, adrenalina është në tjetër nivel, ashpërsia lojës është në tjetër nivel, po pasioni për lojën është komplet tjetër nivel. Unë besoj, në gjukimin tim, besoj që Argentina prapë do shpallot kampione, por e kumpo një Kolumbi me thonë drejten që ma mira vitë të fundit. James Rodriguez, 6 asistime i ka, asistusi ma i mirë këti kompeticioni, është 5 herë letarë ndeshës, është rikëty, do më thonë, kulmin e karierës, po Argentina ka atë ekipin e njëjtë super të komponu mirë, gjithë shka ndërtu më rrëth mesit, e ka një portier e cili në gjithë mund kur skuadra nuk funksionan, a i pështon, apëdin penalti, edhe po besoj që Argentina, apëse nuk mund me qenë shumë neutral, përshka kësë jam fanci mesit. Njëjtë që nuk mund me qenë neutral në ndeshën Spojnë Angli, përshka kësë jam tifozi Spojnës, po deri me tash, që ka tregu Spanja, që ka tregu Anglia në dy realitete komplet ndryshme. Spanja e kam poshtë, do më thonë, Italinë, e kam poshtë Kroacinë, e kam poshtë Gjermaninë, e kam poshtë, e këndëm poshtë ndeshë Francën. Tek se Anglia, na mundemi me qenë përkasa shumë dhajtë Zvicës, po Zvicës është skuadrën mesatarën me cilësi. Pra më fitojmë me kundër një Hollandës në gjykimin tim pas selektor, ose me një selektor fikacak si Ronald Koeman me fat, minutë fundit, do më thonë. Po na tregon që në futboll nuk i dihet kur. Mundemi me prit që me fitu, po une kom prap ato rezervat e mija, sidomos për selektorin Southgate, cili mendoj që me thonë drejtë nuk mendoj që ka farë me rite, që Anglia gjindë të të. Po, edhe dy pyetje të fundit, Dardan, këtë debatin që bëhet që 20 vjet e fundit, Ronaldo e Messi, cili mendoni që është maj mirë historisë deri tash, Ronaldo apo Messi? Në gjykimin tem, për të dhamë kështo, futbolisti maj kompletum një historitë futbolit është Cristiano Ronaldo. Ma i mirë gjitha kura, Leo Messi, edhe ma talenti Ronaldinho Gaucho. Te eksa për këtë debatin, unë mendoj që me kupën e botës jenë do gjana, do thanë. është kompletu futbolit, edhe dikush mërë kesh kërë e ledzova, undiva kesh për Ronaldo me thonë drejten, sepse para se me qenë tifozi Barcelonë, sësë i Messi, jenë tifozi futbolit. Edhe mërë kesh për parashitje të Ronaldos në këtë kompeticion atë natën kur qau e kështu, edhe njën e kështë bo një gazetari huj një Twitch shumë që më pëlqej, tha Messi tha është të lonë futbolin, Ronaldon është të lonë futbolin, apo këptan? E krasun Ronaldon me Sali Berisha, nuk e dinë se... Ja, më definitivisht, sa këmë pohon, Ronaldo është i vetmi që i afrohet nivellit Messit, ato dalimet janë shumë vogla, po... Prapë, po të futbolista të ri, shambulli më i mirë Cristiano Ronaldo. Edhe pse janë shumë, njënë ju konë për disiplinë, dhe më thonë dhe punë Ronaldo, është ta për talent edhe dhunti, u konë Messi. Po, ardhe këta, gjithë mund e kanë befasu, se shumë që për Ronaldo një kanë njësë 5 vjetë, të një u hargju, a i jepë ke 20 gola në sezon, një u hargju, nuk është që di që më bëtërojë në 2026, së këthetë dhe për paracitjet mira. Dhe botët hapën për sëri. Dardan, diri tash që ke po në futbol, do mon këtë vit,
kush është pretendenti kryesor për trupin e urt? Po, tash nëse Anglia shpallet, Jude Bellingham, pas një dyshim, e meriton, nëse Anglia shpallet. Po tash është një dileme madhe nëse fiton Spanja kush. Në gjykimin tim, mendoj që Dani Carvajal e meriton. Dani Carvajal ose Rodri me këshyrë. Dani Carvajal, njënë për letarë ma të rëndësishëm Real Madrid. Njënë për letarë ma të rëndësishëm Spanjës, kampionin La Ligës, i Ligës kampionëve dhe i kampionatit evropian. Rodri, letarë ndërma kryesuat në Manchester City dhe në kompëtore në Spanjës, kampioni Premier Ligës dhe i kampionatit evropian. Nëse Spanja fiton, unë mendoj që Dani Carvajal do të ishte, do të duhet ta fitonte, po a besoj që fiton jo, sepse nëse nuk i është dhuru Sergio Ramosit në top i art, nuk mendoj që na i mbrojsë në herë ka me fitu top i art, në thonë drejtë, në sytë e mi Ramos ka qenë... Sepse ka pos fitu s'ka Navarra nëse... Po, flasë për këta pas Ramosit, dhe më thonë, në sytë e mi ka qenë që në mbrojsi ma i mirë që kom po në herë, nësaj nuk ka fitu ose verzioni Van Dijk-it që të kujtuat pas një driblim me pat mbyllë të zonën e gjona tila. Po, prapë, nëse tash, nëse nuk japin as Carvajalit e as Rodrit, atëherë, unë gjykoj që duhet me fitu Vinicius Junior, sepse nëse i shikon ndeshjet kryesore të Real Madridit në ligën më të fortë në Evropë, në ligën e kampionëve, Jude Bellingham në çerek finale, në gjysmë finale, në finale, s'ka dhënë as gol as asistim. Teksa Vinicius u konë gjithmonë ai që është bara kryesore, gjithmonë ai sulmuesi që i friksohen kundërshtarët. Gjoka mundet më përfshin edhe pse jo fisifitus, për në të spoku një listën e gjonë, listën e gjonë mundet më konë, po në listën e ngusht nuk besoj, Granit Xhaka ka dashmu që është definitivisht për mu shqiptari më i mirë, shqiptari më i mirë gjitha kohëra në futbol, mbi gjitha i ka të regu gjithve se nga njëherë ndoshta nuk është që ti nuk je i vlefshëm, por nuk je në vendin e duhur, apo kupton? Në Arsenal nuk e kanë vlerësu kur sa duhet, shkojnë në Bayer Leverkusen, shumë e përfshinjë dhe mu e kena pas i ulljen karrierë, po na dëshmoj që ai dirë ma shumë se na për futbolin, andaj është atje, kampion i Bundesligës, e fitoj kupen, njëni për me sfushore në matë mirë në botë në 2024 në pas një dyshim, lideri i Zvicrës, në ndeshën kundër Anglisë, ka lujti lëndum, që shumë pak njerëz e din, ka lujti lëndum, po kjo është futboli, prapë të thëmë, Gjaka mendoj që është shqiptari më i madh gjithë kohëra në futboll. Dërdon falënderit që ke pjesë emisionit. Edhe u kënaqem, s'po vallaj, vallaj shumë kënaqësi, kemë thon drejtën sondiva që jam në emision hiç, më në muhabet për çefi. Vazhdo me punën mirë, inshallah ki shumë suksese. Falënderit shumë. Turë gjithë të mirë. Shikues të nderuar, ishim këtu me gazetarin e sportit Dardan Idrizin, me cilin biseduam rreth kampionatit evropian Euro 2024, si dhe futbollit në tërësi. Deri në emisionin tjetër, kalofshi mirë e mirë mbetje.